Edhe mendoj që Kosova është stërngar ku me këtë punën e asociacionit si kusht për Këshillin e Evropës. Mirë po faj për mos pranim në Këshillin e Evropës është i Albin Kurtit. Sepse Albin Kurti ka prodhuar krizë artificiale 4 vite të mandatit të vet për me ikë gjendjes reale në teren, që është varfënia, korrupsioni edhe degradimi ekonomik. Asnjë projekt të vetëm në një dhe në dy me bëu kështu një farë ekspozimi ndërkombëtar se ky ka kohë dëshirë më ekspozu pak në përmendja ndërkombëtare më po kinë se një farë aktori. Fatkeqësisht në emër të këtë kësaj loje e tash së fundi me këtë refuzim që e bëni të draftit më dërgu në kushtetuese i bie që faja është qeveria e Kosovës. Jo për shkak të refuzimit të draftit si proces, po për shkak të mënyrës se si është sjell Albin Kurti me partneret tonë strategjik ndërkombëtar. Është dëm tepër i madh i jashtëzakonshëm humbja e këtij rasti në për antarësim në Këshill dhe kjo fatërohet vetëm Albin Kurtit.